I nderuar Monsignor, i nderuar Atë Pëtanit, i nderuar miq, bashkëqytetar, zonja e zotni, trinjë të reja dhe fëmijët që janë këtu të pranishëm. Është lehtësi që këtë vit, sikurse në fakt çdo vit, ne e fillojmë me një festë, e fillojmë me muzikë, me këngë, e fillojmë duke fol, e pikrisht duke fol për atë që është pjesa më e rëndësishme e jetës tonë, me cilën bazohet jeta jonë, për paqen. Kë koncert tashmë është një traditë konsoliduame, e për këtë me zemër duhet falenderoj ata që e bajnë të mundur që në vitin e ri ta fillojmë kështu. Dhe kam fjalën për pikrisht për udhërrëfyesit tan, për ata njerëz të besimit që bëhen bashk në këtë ditë të vitit për të festuar dhe për të nisur të gjithë bashk me fest këtë vit. Kemi mbyllur vetëm para pak ditësh një vit i cili për hir të realitetit u pohua edhe më përpara, nuk ka qenë as pak i lehtë për gjithë Shqipërinë, sigurisht nuk ka qenë i lehtë edhe për Shkodrën, për qytetin tonë. Kemi përjetuar situata të vështira, goxha, kemi kaluar mjaft dështirësi e pengesa, por ajo që është më e rëndësishme dhe që besoj që do duhet ta kemi gjithmonë në konsideratë, duhet ta themi me gojën plot, që Shkodra dhe Shkodranët e zotnit edhe zonjat e familjet tona nuk janë nalë as një sekund duke punu dhe duke u përpjek për të mirën e familjes edhe qytetit vetë. E kur them Shkodra, kam fjallën për komunitetin tonë, ku do ku është, kam fjallën për institucionet që janë përpjekur mbi të gjitha, kam fjallën edhe për ata që në mështesin pikrisht, në emër të besimit, me frymën e besimit, e kam fjallën për komunitetet fetare që gjithë rasën të falenderoj për ato që farë bëjmë për ne, për njerëzit, duke dha një kontribut të rëndësishëm për paqen, për harmoninë, edhe duke na dhënë besimin për me ecë më përpara, e duke kanë kështu një guri të shumum për Shkodrën, kjo një vlerë të rrëshëguar në shekuj për qytetin tonë. Shkodra mbetet qytet i harmonisë, mbetet qytet që e çonë përpara tolerancën, njerëzillëkun, të drejtën e njerëzve për të jetuar në paqe, për parimin edhe zhvillimin në mes banorëve të saj. Kuptohet të unifikuar të gjithë në atë që ne të gjithë besojmë, besimin në një Zot të vetëm. E këto gjykoj që janë vlerat më të rëndësishme që ka qyteti, ka bashkësia jonë, duke i përcjellë kështu brezave pikrisht atë që ne e kena në gen edhe në vlerën e shoqërisë tonë. Prandaj besoj që kjo do të jetë përsëri shtysa për të vazhduar përpara e për të ecë me këtë besim përpara. Prej një jave kemi nisur tashmë një vit tjetër, vitin e ri. Një rrugtim tjetër që do të jetë, besoj, një rrugtim jon i përbashkët, ku shpresoj shumë që e besoj shumë që të gjitha problemet e hallit të përditshme të mund të kemi lënë pas në vitin 2019. Është e vështirë gjithmonë, por nuk është e pamundur, e unë gjithmonë kam besuar kështu. Prandaj jam e bindur që ne do të mund të vazhdojmë punën tonë, do të vazhdojmë rrugën tonë, do të vazhdojmë punën tonë për të jetuar në qytetin edhe në Shqipërinë tonë. E them me siguri të plot këtë, sepse në Shkodër, sikur se ka qenë në shekuj, askush nuk ka mundur ta ndalë bashkësinë tonë, Shkodrën tonë për të ecur përpara, pavarësisht vështirësive që kemi pasur në periudha të rëndësishme të historisë tonë. Mendoj që 2020, ky vit i ri që sa po ka ardhur, të mund të ketë më shumë besim, më shumë dashamirësime së njëri tjetrit, më shumë vullnet e punë, e unë duke besuar gjithmonë në të vlerat që janë vlerat e rëndësishme të njerëzve të mirë, vullnet të mirë në qëllime, në punë, në jetën edhe në familjen e tonë, të mund ta bëjnë të mundur atë që është më e mira për qytetin tonë. Në fund, dua t'ju uroj të gjithëve një vit të mbarë. Dua falenderoj ata që na mlodhën të gjithë bashkë në këtë fillim viti, në këtë fest, e do të duhet të marrim me vete mesazhin e paqes, e mesazhin që Papa Francesco na jep të gjithëve ne, në emër të të mirës tonë të përbashkët, në tokën tonë e përrjedhoj në Shqipërinë dhe në Shkodrën tonë. Ju falenderoj me zemër dhe ju uroj një vit të mbarë të gjithëve.